Familja Jashari, një nga familjet më emblematike të historisë së Kosovës, ka përjetuar ditë gëzimi dhe emocionesh të veçanta me rastin e fejesës së Hamës Jasharit të ri, djalit të Bekim Jasharit. Ky moment i rëndësishëm u shënua në një datë me peshë të madhe historike dhe emocionale për familjen dhe për mbar opinionin publik, duke e kthyer fejesën në një akt simbolik që ndërthur jetën, kujtesën dhe vazhdimsinë. Ceremonia e fejesës u mbajt në një rreth familjar, në një atmosferë të ngrohtë dhe festive, ku Hamza i ri kurorëzoi dashurinë e tij me partneren Enesa. Pamjet e publikuara në rrjetet sociale tregojnë momente të mbushura me emocione, duartrokitje dhe buzëqeshje, teksa çifti vendosi unazat në pranitë të familjarëve dhe njerëzve të afërt. Ky hap i ri në jetën e tyre u prit me urime të shumta, duke reflektuar respektin dhe dashurinë që e gëzon familja Jashari në shoqërinë e Kosovës. Ajo që e bëri këtë fejesë edhe më të veçantë ishte vendimi i çiftit që fotografitë e saj t'i realizonin në kompleksin memorial të Prekazit, aty ku pushojnë eshtrat e shumë anëtarëve të familjes Jashari, përfshirë kryekomandantin legjendar Adem Jashari dhe gjyshin që Hamzi i ri i mban emrin. Ky akt simbolik u pasi një bekim shpirtëror dhe një lidhje drejt për drejt mes brezave, me sakrificës së dieshme dhe jetës që vazhdon sot në Kosovën e lirë. Me këtë rast, Bekim Hamës Jashari ndau një mesazh emocional, duke theksuar se gëzimet e tilla në familjen e tyre zgjojnë kujtimin e babait Shaban, kryekomandantit Adem dhe babushit, të cilët betejën për liri e kthyen në dasëm përjetësie. Ai kujtoi se edhe gjatë betejës traditore në Prekaz kënga nuk pushoi kurrë, duke simbolizuar qëndresën, shpirtin e pathyeshëm dhe dashurinë për jetën. Fejesa e Hamës Jasharit të ri u zhvillua pikërisht në ditën kur u shënua triumfi i dytë i familjes Jashari pas ballafaqimit për ruajtjen e pragut të shtëpisë nga forcat paramilitare serbe, si dhe në afërsitë e 28 vjetorit të sulmit të dytë ndaj familjes më 22 janar. Kjo përkon me një mesazh të fortë simbolik se përkundër dhimbjes, humbjes dhe sakrificës, jeta vazhdon, dashuria lind dhe familja rritet. Hamës Jashari i riu është nipi i Hamës Jasharit, njërit prej luftëtarëve legjendar që luftoi kundër forcave serbe në Prekaz. Emri që ai mban është një kujtesë e përhershme e sakrificës, ndërsa fejesa e tij përfaqëson shpresën dhe të ardhmen për familjen legjendare të Kosovës. Në këtë mënyrë familja Jashari vazhdon të mbetet simboli i qëndresës, dinjitetit dhe dashurisë për jetën dhe lirinë e Kosovës. Familja emblematike Jashari ka qenë sërish në qendër të vëmendjes, këtë herë për një ngjarje gëzimi familjar. Hamza Jashari, një nga anëtarët e familjes, ka celebruar fejesën e tij në një aheng tradicional, ku nuk munguan muzika, valle dhe atmosfera festive. Pamje nga festa e fejesës janë publikuar në rrjetet sociale dhe media, duke të rreshur interes të madh të publiku. Në to shihet një ambient familjar dhe i ngrohtë ku të pranishëm janë të afërm, miq dhe dashamirës të familjes Jashari. Ajo që bie veçanërisht në sy është pjesëmarrja aktive e Murat Jasharit, i cili shihet duke vallëzuar me plot energji dhe emocion për fejesën e nipit të tij. Vallet tradicionale, muzika popullore dhe atmosfera e gëzimit e kanë shëndëruar këtë fejesë në një moment të veçantë për familjen. Murat Jashari me vallëzimin e tij ka reflektuar jo vetëm gëzim personal, por edhe rëndësinë që këto ngjarje familjare kanë ruajtur traditën dhe lidhjet ndërmjet brezave. Familja Jashari njihet gjërësisht për rolin e saj historik dhe kontributin e jashtëzakonshëm në historinë e Kosovës. Për këtë arsye, çdo moment i jetës së tyre private zgjon interes të veçantë te publiku. Megjithatë, kjo fejesë është dëshmi se përtej simboleve kombëtare, familja Jashari jeton edhe momente të thjeshta, njerëzore dhe plot gëzim si çdo familje tjetër shqiptare. Fejesa e Hamza Jasharit u karakterizua nga një organizim dinjitoz, respekt për ndaj traditës dhe një atmosferë pozitive. Pamjet e publikuara janë pritur me komente të shumta pozitive, ku qytetarët kanë uruar çiftin për një jetë të lumtur dhe të begatë. Kjo fest konfirmon edhe një herë se familja Jashari, krahas trashëgimisë historike, vazhdon të ruajë fort vlerat familjare dhe kulturore shqiptare.